Në parlamentare ndjekim zotin Ahmetaj. Një precedent të till me çmimet e energjisë, por kryesisht me naftën, kemi pas në 2008-ën. Dhe raporti i referohet me shumë kujdes, ku thot që 74, 79 dhe në 2008-ën kemi pas kriza të kësaj natyre, ndërkohë që dallimisht midis 2008-ës dhe sot, qeveria tashme nuk mori asnjë mas, çmimi shkoi drejt përse drejt te qytetarët, dhe kjo është politike, po është e vërtet. Pra te të dyja, e drejta politike dhe drejta të vërtetës, përputhen te fakti. Atë dit, në 2008-ën, kur çmimi naftës shkoi 130 i Brentit dollar në bursë, qeveria tashme nuk mori asnjë mas. Kështu që do t'i kujtoja me shumë modesti dhe vërtetësi të gjithë deputetëve majtas dhe djathtas, kur i referohen me pa të drejt një ngjarje historike që nuk shtrëmbërohet dot, e vërteta është që qeveria jon ka marrë masa me paketën e rezistencës, që debati mund të jetë legjitim, është i pamjaftueshëm, është i madh, është i vogël, do duhet prapë etj, patjetër. Le ta zhvillojmë atë debat. Pse mendoj që është strategjike? Mendoj që është strategjike dhe do ta theksoj, do ta ndaj me ju sërish modestisht drejtimi që ka marrë politika energjetike në vendin ton. Kemi qenë të zbuluar përpara rreshjeve. Tekat e kohës dhe tekat e krizave të ndryshme na kanë gjetur vazhdimisht zbuluar dhe të pambrojtur. Çfarë po ndodh sot me energjinë? Sot me energjinë ka dy element të rëndësishëm. Një është diversifikimi dhe dua ta falenderoj ministren, sigurisht që nuk është e natyrshme që një antar kabineti të falenderoj një antar tjetër kabineti, por prandaj e theksova momentin një që është strategjike dhe do duhet ta mbështesim. Po ecim në drejtimin e dur me diversifikimin. Pra, po, kemi burime ujore, pa tjetër, kemi tekat e natyrës, pa tjetër, dhe duhet diversifikohemi si po ecim. Po ecim me shumë shpejtësi. Janë megawatt të tëra që po ndërtohen, ere dhe solari, që po shkojnë në giga, që një dit në 7 vitet që vinë, ne të jemi eksportus neto. Për pos kësaj, për pos kësaj, nëse si jemi për 7 vjet, e lidon, i bie që s'kemi bërë gjën e dur. Prandaj thash që është strategjike, prandaj thash, të lutem, zakoni që të flasësh nga vendi nuk të nderon se je njëri serioz. Për mua, ti mund të vazhdosh sa të duash. Në qofë se nuk do arim do të për 7 vite që të jemi eksportus neto, s'kemi bërë gjën e dur. Dhe kur ju referova ministres, praktikisht politika energjetike e qeverisë shkon në dy element kryesor. Diversifikim dhe dekarbonizim, që përputhen të dyja politikat bashk, ambienti dhe rritja kapaciteteve energjetike në raport me krizat dhe në raport me nevojat në rritje. E falenderoj edhe zotin Ahmeti për prezentimin e gjerë dhe të thellë dhe shumë ndihmës dhe vlen këtu sot në këto 4 minuta, 5 minuta që kanë ngelur të bëjmë një histori të shkurtër të politikës energjetike. E mbani mend, po flasim për çmimin. Çmimi u mor në 2005-ën 4.4 lek. 4.4 lek. Dhe shkoi në 2013-ën 7.7 lek për qytetarët. Për bizneset ishte 9 dhe shkoi 14. Çfarë bëm ne? Ne praktikisht e njësuam me mesatare të ulur në 9.5 dhe subvencionuam të gjithë qytetarët në nevojë. Ka qenë derdije 45 milion dollar në vit, sot më lejoni të them, hajtë të bëjmë llogaritë së bashku, për shkak të 5 fishimit të çmimit, subvencioni dhe injektimi nga buxheti i shtetit drejt përse drejt në mbajtje të atij çmimi, që është shumë i vështirë, po ti lexosh të gjitha vendet kanë lejuar rritjen e çmimit. Ne nuk e kemi lejuar rritjen e çmimit për qytetarët shqiptar, nuk do ta lejojmë për familjet në nevojë dhe për biznesin e vogël, e sigurisht sistemi do duhet të bëhet më smart, më smart, më i zgjuar, por t'u përgjigjur dhe progresivitetit. Asaj që themi që kush fiton më shumë, paguan më shumë. 5% e familjeve shqiptare praktikisht harxojnë, që janë rreth 56.000 abonent në mos gabohem, harxojnë mbi 700 kilovat në muaj. Sigurisht që harxhimi mbi 700 kalon mbi normalen e natyrshme të
një familie, dhe pa tjetër që aty po mendojmë, akoma se kemi vendosur përfundimisht, po mendojmë se si do ta instrumentalizojmë progresivitetin për këto familie. Në të njëjtën kohë, dua t'ju kujtoj të dashur miq edhe të nderuar deputet, që kur i referohemi si përmarjes, do t'ju lutesha të jemi sërish të vërtet. Sekretariati dhe politika e Bashkimit Evropian kërkon që ne t'i kemi hedhur në tregun e liberalizuar. Çfarë kemi bërë ne? Dhe hajtë pasaj të themi kemi bërë mirë apo kemi bërë keq. Vendoseni. Ne 7500, rreth 7500 biznese të tensionit të ulët, do duhet që të kishin dalë në mëshirën e tregut sot që është agresiv, në krizë qoftë nga kapacitetet e përkohshme energjetike, qoftë nga invazioni rus në Ukrainë, dhe çmimi i tyre do duhet të ishte, kalkulojeni vet, 34 lek kilovati. Është 18 lek kilovati. Pra sërish, në përmjet miksimit që ka bërë Ministria së bashku me kompanit energjetike publike, arrim që të subvencionojmë të gjithë këto biznese nga 18 lek dhe në 34 lek. Dhe kjo është politikë sociale dhe politikë zhvillimore nëse doni. Nuk është vetëm politikë sociale, është politikë zhvillimore. Në të njëjtën kohë, Skavica është në horizont, po jo në horizontin më të largët, po me një siluet të detajuar mirë, së bashku me partnerët Amerikanë, për të shtuar kapacitetet dhe për të optimizuar kaskadën e drinit. Optimizimi do sjelli për pos mirë managjimit akoma mëtej të gjithë pasurisë ujore të asaj kaskade dhe frenimin sa më shumë tjetë mundur të përmbytjeve. Ndërko, nuk dua të lë pa theksuar elementin e subvencionit, që e dalon këtë majorancë, e dalon në themel. Shikojeni të treja krizat e fundit, tërmetin, studiojeni, hajta studiojmë së bashku, pandemin, hajta studiojmë së bashku, krizën e invazionit rusë në Ukrainë dhe krizën e emergjensës pra të dyja energjetike. Kjo qeveri ka reaguar me njëherë. Më thoni sinqerisht për te i politikës, bëjmë sa të doni politikë, më thoni sinqerisht një moment që një qeveri tjetër ka bërë këtë, që të ketë ndërtuar shtëpi për të gjithë qytetarët që e gjetën veten në qiell të hapur në rastin e tërmetit falas, më thoni një qeveri që të ketë harxuar në rajon 4.6 dhe pasaj debatoni për 4.6, 4.7 ja vlen, 4.6% të prodhimit të brendshëm bruto, dhe një qeveri tjetër që të ndërhyjë me këtë shpejtësi dhe të mos lejoj rritjen e energjisë për qytetarët, për biznesin e vogël, dhe të ketë një paket gati 6 miliard lek, 60 milion dollar për qytetarët për rritjen e çmimit që ka ardhur nga invazioni rus. Faleminderit, ngelim në dispozicion edhe më tej gjatë 90 minutësh për të diskutuar me kolegët e pozitës dhe opozitës për tej politikës, pa tjetër me ngjyrimet tona politike, për tej politikës duke u fokusuar tek strategjike. Sot, unë kam pasur takim me, më falë, po, edhe një sekund, me leje, do të lutem. Po. Kam pasur takim me përfaqësues të Sekretariatit të Energjisë, janë shprehur zyrtarisht kështu. Shqipëria, sot, realisht dhe verifikojeni, Shqipëria sot nuk thjesht po furnizon nevojat e veta energjetike, por në ardhmëri po punon dhe për sigurinë energjetike europiane nëpërmjet hubit të gazit në Vlorë dhe më tej. Faleminderit. Faleminderit zoti Ametaj. Fjalën e ka zoti Bushati. 5 minuta ju lutem. Përgatitet me një